Është knatësi e veçantë që në 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës do të festojmë së bashku në një ditë maratonike ku do të kemi të ftuar në studio intervista, muzikë e festë deri në orët e vona. Janë bërë 16 vjetë shteti i pavarur, por në këtë përvjetor gjithmonë duhet të jemi falëndërues edhe ndaj atyre që çdo ditë janë mbrojtë të rendit dhe ligjit, atyre që janë çdo herë në shërbim të adveut dhe qytetarëve, atyre që gjithmonë janë të gatshëm të japin jetën për në mbrojtjen e vendit. Ata janë pra pjesëtarët e policisë së Kosovës. Është knatësi që sot për mua në studiot e Radio Dugagjinit kam pram vetës Raman Sulejmanin, ish kolonel tashmë i pensionuar, i cili ka shërbyer në polici deri në vitin 2022 dhe i cili ka qenë në detyrë në ditën e shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Kam edhe të ftuar rështerin Agon Berisha, i cili më 17 shkur 2008 ngriti flamurin e Kosovës tek stacioni policor dhe Fitore Aslanin, e cila para një viti ka veshur uniformen e policisë së Kosovës. Fillimisht përshëndetje të nderuar dhe urime për vjetori pavarësisë së Kosovës. Përshëndetje. Përshëndetje. Po e filloj me ju, zotëri Sulejmani, keni qenë zyrtar policor për një kohë shumë të gjatë. Na tregoni pak për ditën që është shpallë pavarësia e Kosovës, si ka qenë organizimi i policisë, çfarë operacione janë ndërmarrë atë ditë? Po sigurisht se unë i përkas gjeneratës të partë policisë, dhe që nga momentit dhe më me 6 shtator 99-ës, gjdo pjestarë sigurisht e i tërë populli dhe me gjitha ato sakrifica që jenë bërë gjatë luftës, po dhe me instalimin e një protektorati ndërkombëtar ëndër rajonit, gjithë neve ka qenë që ta presim këtë ditë të shpallës pavarësisë, siç është dita domon përvjetori tash i 16, 17 shkurt 2008-ën, dhe prandaj edhe te ne kjo ka qenë një ëndër e cila është prit, ndodh por normal që është duft të ndodhin shumë aktivitete, të instalohen gjitha mekanizmat që duhet të përmbaj shteti. Mes tjera është edhe mekanizmi i policisë, po edhe institucione të tjera. Ato kanë fillu të kryohen qysh për vitit 2000, në fakt 99-ën kanë startu polis, por për 2001 e kënjena kanë fillu të vetësonë të banë përgatitet për marrën e kompetencave, për të ardhë momenti edhe të apresëm të gashëm shpallën e pavarësis. Prandaj ditën e pavarësis, si çdo institucion për nërën të parë policia, i ka angazhimet e veçanta dhe specifike krasim me institucionet e tjera. Me datën 16, dhe më në shkurt, është dhonë informata në drejtërinë e përgjithshme, në edhe të drejtori Vullheci atëhershëm Shëremet Ahmeti, që ka qenë si përgjithës për policinë e Kosovës, po drejt pas drejti është informu kolonel Rashat Maliqi si drejtori i departamentit të operacioneve për agendën e shpalljes pavarësisë që ka qenë ditë e diellë 17 shkurt të 2008-ën. Prandaj policia si çdo ngjarje edhe eveniment, domthonë kulturor, po edhe evenimente tjera të racisë, shka qenë edhe kjo, po edhe ngjarje tjera e krijon një plan operativ ku i rregullon të gjitha aktivitetet, edhe të koordinimit dhe të subordinimit të rolit të sajna. Prandaj departamenti i operacioneve i udhëhequr nga Rashat Maliqi e ka krijuar një plan operativ për datën 17 shkurt, ku janë parapar gjitha, është vlerësuar normal, ka qenë niveli mesatar i rrezikshmërisë, se nuk është prit diçka e veçantë, por sa të kudo janë parapar gjitha, i ka parapar i plan operativ 3 skenare. Ato skenare kanë qenë sepse vlerësimi ka qenë normal edhe me asistim ndërkombëtar, ndërkombëtarët kanë pasur rol asistues edhe këshillues sepse nuk kanë pasur ndonjë rol tjetër. Kanë qenë 3 skenare, skenari i parë ka qenë në rast se vjen tetë ndonjë demonstrim i pjesëtarëve të komunitetit serb në për enklavat e tyre, mu për këtë datë sepse vlerësimit kanë qenë çilla që mund ndodha ajo, demonstrimi i paqësor. Domthonë kanë qenë detyrë që ato të monitorojmë, mos t'i pengojmë sepse nuk ka pas arsye t'i pengojmë. Pastaj si çështë tjetër, skenar tjetër ka qenë, po që ato demonstrime janë të dhunshme, atëherë kanë qenë prapo me detyrat e policisë në për regjione, sepse janë informuar gjitha regjionet, janë ngritë dhomat komanduese ku janë para po koordinimi gjitha shtyllave udhëheqësi operacionit, po edhe të tjerët kanë qenë ngulin aty, sepse dhomat komanduese i kemi tullin edhe shefi jetime, unë kam qenë përgjes për departament jetime, për tërë policinë, prandaj të gjithë kemi qenë aty. Por ndërsa si skenari i tretë ka qenë nëse ata rastësisht vendosin për ta lëshuar Kosovën, sepse ai skenar ka qenë i mundshëm sepse ne kemi vlerësuar si tillë dhe detyrat e policisë kanë qenë që mos pengohen në asnjë mënyrë ato. Mos pengohen, por na më herë kemi pas për obligim që të
ruim ato enklava, vendbanimet e tyre, mos dëmtohen, mos sulmohen, mos vjen deri tani dëmtimi ty në qof përmes vjedhjeve apo ndonjë vepre tjetër që ti sigurojmë. Por fatmirësisht asnjë prej këtyre skenave nuk ka dalë i vërtet, edhe është mirë që s'ka dalë i vërtet, edhe pse na i kemi pas përgatitur domon për opsionin më të keq të mundshëm dhe gjithë angazhimi i policisë ka qenë fokus mirëmbajtjes të festimeve edhe të seancës të festive që është shpall vërtet seancës të Parlamentit të Kosovës, po edhe detyrave tjera, duke filluar prej stacionit policor që i kanë ngritë, edhe këta i kanë pas dhomat edhe i kanë ngritë pastaj flamoj që do të flet kolegu, sigurisht rështeri ma vonë. Këto kanë qenë angazhimet, ka qenë një ditë, një hëndër edhe e jona, edhe të sigurisht e tërë poplit, edhe ma në fund, dhe ma në u shpërblyjnë atë sakrificat e shumë brezave që i kanë dhonë, edhe gjatë viteve të fundit, po edhe me shekuj, me ardhë kjo ditë, prandaj normal që edhe na kemi marrë detyrat nga misionin i UNMIK-ut dhe kemi vazhduar me detyrat e rregullta me shërbivend dhe popullit. Cila ka qenë detyra juaj konkretisht dhe si ka qenë emocioni juaj në ato momente kur ju në të njëjtën kohë keni qenë në detyrë zyrtare, por edhe ka qenë një ditë feste, ditë që e kemi pritur për shumë gjatë? Normal, gjitha detyrat kanë buru nga plani e prati. Pjesë e detyrat mija ka qenë që normal niveli i gjitha njësive hetimore, në tërë shërbimin, edhe nivel qendror, për nivel regional, të gatshëm me pajis me çdo gjë që nas ndonjë incidenti ata duhet të përgjigjesen më parë të dalin në vend gjarë të konstatojnë, të hetojnë etj etj. Kjo ka qenë pjesa e hetimit tim, sikurse çu ka qenë pjesa edhe e departamentit operativ si vullhesh nga Rashat Maliçi, që çdo situatë me nisit speciale, me çdo gjë kanë qenë të gatshëm që të jenë. Fatmirësisht nuk ka ardhur tetë asnjë incident, i vetëm nuk ka ndodhur, çdo gjë ka shkuar në mënyrë më të mirë të mundshme, prandaj secili pe neve ka pasur pjesën e punës bazuar në planin operativ dhe detyrat e komunikimit e subordinimit si është bërë, është mojt logaj e regjistrit që është mojt dhe tashti, çdo detaj, çdo informacion që ka ardhë, ju ka dhonë detyrat mrapa dhe kështu që kemi qenë nivel detyres me çdo, sepse na të gjitha detyrat e kemi kry me vullnet dhe jemi të obligum, por ajo ditë ka qenë veçantë dhe për neve, sikur se dhe për gjithë popullin. Po ju, zotri Berisha, keni pasur një rol shumë të rëndësishëm atë ditë, do të mbani mend për shumë gjatë. Na rrëfeni pak se si ka qenë ajo ditë, kur ju personalisht keni ngritur flamurin e Kosovës në stacionin policor në Prishtinë. Çfarë ndjenje keni përjetuar duke pasur parasysh se ka qenë hera e parë që ngritet një flamur i Kosovës në stacionin policor? Cekë dhe ish koloneli, ishte një ëndër kalmoshme e brezëve tonë, atë ditë rrëf orës 15, unë... Ju lutem, veç mikrofonin afroni pak më afër. Rreth orës 15 ditë më tregun që unë do të ngres flamurin para stacionit policor Qandra. Dikon rreth orës 16:15 për herë të parë më ra në dorë flamuri edhe ishte disa emocione të papërshkrueshme. Edhe ishte një rrugë e gjatë e jonja, cëllën e kemi kalu. Ditën kër e morëm flamurin dhe dune për stacionit Qandra, u emocionum edhe shumë se ishte një mos e modhe për stacionit Qandra e njerëzve që preqin me pa durim me po flamurin. Edhe disa instrukcionet vogla, si së ngritit e flamurit, se ishëm pa përvoj, ishëm edhe policë të rinat, ku? Ullë flamuri i policisë, shtiza veç ish gati, disa kopset vogla mi dha përpëshuj një pjesë që më ka ndodhë në momentin e ngritjes flamurit, edhe uol flamuri i policisë edhe vendosëm flamurin shtetëror. Gjatë kopjes flamurit, mu më rëshqet aksidentalisht një kopse dhe e shpërthej gishtin, kisha dhinë forta, po të e marë për bazë edhe parasysh se që kisha ndorë ato dhinët atë shumë mu largun edhe një farë mënyre, mu letu edhe trupi kër e disha që akum ndorë. Ishte një peshe modhe, ishte një flamur, një shteti tri që e këshumë prit këtë flamur me sakohet, me sa sakrificë dhe sa mund. Edhe filloj procedura, mase që filloj procedura, pjesa tjetër mrapa me mediat, kamerat, njerëzit, emocionet, edhe një mos e modhe e njerëzit cilët
për çdo moment na falënderonin, për çdo moment na lavdëronin, për çdo moment na kishim brenda neve dison ndjenja të cilat edhe pse ishim të ngarkuar me detyra të cilat u dashke të zbatojmë, siç e përmendë edhe ish koloneli plani operativ, njëkohësisht e kishim edhe ndjenjen edhe emocionin se më në fund arritëm edhe një flamur një shtet. E përmendët se ka qenë një gëzim shumë i madh, pasi ka qenë edhe hera e parë për ju që keni ngritur flamurin e Kosovës, por në të njëjtën kohë keni pasur një aksident të vogël. A keni pasur mundësi pastaj të merreni me aksidentin që pësuat apo keni dalur direkt në teren për të vazhduar punën e juaj? Në moment që ka përfunduar ngritja e flamurit dhe është dhënë përshëndetja e flamurit, për ilimbe dhe noja, unë nuk kam mujtë me qëndru edhe me uru dhe kolegët e tjerë. Po për një moment më vazhdo ndihma por në stacion edhe prapë kom vazhdu me detyrat e tona deri në përfundim të planit operativ që ishte paraqitur atë ditë prej drejtërisë të gjithshme. Si u përzgjodhët ju, se ishte përzgjedhja juaj atë ditë për ta ngritur flamurin tek stacioni policor? Ajo ishte e paraqitur, po një pjesë e jonja na nuk ishim të informuar edhe me detaje. Por unë si zyrtar i operatives stacionit qendra, edhe më të caktu kje detyrë, edhe pse ishtë një privilegjë edhe një krenari e madhe. Që sa ko keni qeni angazhuar për festën e pavarësisë Kosovës, a keni festuar në çdo përvjetor të pavarësisë, dhe cili ka qeni angazhimi juaj konkret? Njëkësisht edhe kemi punu, po edhe kemi festu, është përvjetori i 16 që e festoj në objekt në policisë të Kosovës dhe brenda kolegëve, bashkë me kolegët e mi. Pra nuk keni pasur asnjë vit të lirë për ta festuar me familjarët? Jo drejtë me thonë, edhe si çdo festori i policisë të Kosovës, na të gjithë ngarkohemi me disa detyra të cilat edhe jemi, në mënyrë jemi betu për shërbim qytetarit edhe deri në momentin e fundit na do të shërbejmë. Edhe pavarësisht se kem edhe në familje, kem edhe disa obligime cilat të ke fundit edhe na do t'i kryme ato dhe tyra. Zonja Aslani, me 14 shkurt jam bërë një vit që jeni pjestare policisë të Kosovë, cili ishte motivi, qëllimi juar për të veshur uniformën e policisë të cilin e mbani me shumë ndërë dhe krenari. Vetëm mikrofonin të lutëm afrojemi. Ka qenë dëshira jamja e kamoshme që me qenë pjesë e institucionive sigurisë dhe zgjodha policinë si një profesion për të ardhmen time. Ditën e pavarësisë është hera e dytë që nuk po e pres në detyrë, që po e pres në detyrë dhe jo me familje. Mirë po shumë kënaqësi me qenë pranë qytetarëve dhe me qenë gjendje gatishmërie që çdo herë atyre më ofru siguri. Kisha veçuar ditën e parë, herën e parë kur kam prit pavarësinë në detyrë, ka qenë dita tre sa po kishim filluar punën edhe ka qenë emocione shumë të forta dhe të veçanta. Ka qenë, nëse nuk ka bëjt dita juaj e dytë punës, dita e tretë punës, ka qenë dita pavarësisë dhe ka qenë emocione shumë të forta dhe të veçanta me qenë pranë qytetarëve dhe pse nuk e prishëm pavarësinë me familjen, me një farë forme prishëm me kolegë dhe me gjithë qytetarët. A keni menduar më herët që 16 vjet 15 vjetorin e pavarësisë do ta festoni për herë të parë me kolegët e policisë Kosovës? A keni menduar më herët se do të jeni pjesë e kësaj policie? E kam pas gjithë dëshirën se i ka dha më herët, por që herën e parë se kur do të jetë nuk e kam mendu, ka qenë krejt spontane, dëshirën e kam atë që thjesht e kam realizuar. Cilat kanë qenë atë ditë për herë të parë angazhimet të juaja, pasi ka qenë vetëm dita e tretë, a keni pasur ngarkesë apo keni qenë pak më e liruar nga puna? Ne detyrat i pranojmë çdo herë, mirë po atë ditë kemi qenë me instruktorët, cilët janë përkujdes në lidhje me gjithë monitorimin e detyrave dhe përgjegjësive që na kanë dhënë prej eprorëve tonë. Kemi qenë prezant tek sheshet e Prishtinës për të siguruar që qytetarët me festuan në mënyrë sa më të sigurt. Faleminderit për gjitha këto emocione që po na sillni vazhdimisht te dëgjuesit e Radio Dugagjinit, por rikthehem tek ju edhe një herë zotëri Sulejmani, si po e sheni policinë e Kosovës për gjatë këtyre viteve, cilat mendoni se si janë të arriturat më të mëdha të policisë brenda këtyre 16 viteve të pavarësisë së Kosovës? Sheni për të një polici e cila tash këtë vit do ta festoj në me 6 shtator 25 vjetorin e formimit. Jan shumë, po edhe nuk janë shumë
për të kaluar gjitha këto momente historike dhe zhvillime, cilat është dusht, shumë sakrifica, shumë të mëdha që të krijohen, pavarësohen, të marrin. Kjo polici është krijuar duke u bazuar në provojat e policive demokratike ndërkombëtare, të shtetëve perëndimore, kanë pasur kuadrat misione të shtetit të tjera, por këto kanë qenë dominante, kështu që çdo gjë që është krijuar, krijuar konform policive demokratike, siç është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, Gjermania, Franca etj. Etj. Gjithë ata specialistë që kanë qenë, kanë punuar me ne, kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm që të krijohet një polici më vërtet demokratike që të jetë shërbim të popullit dhe në mbajtjes së trendit dhe qetësisë publike, trutjes të integritetit dhe suverenitetit të Kosovës etj. Etj. Që janë shumë detyra duke filluar prej kufijit edhe mbajtjes edhe në brendi edhe në zhvillimeve edhe të aktiviteteve kuadër stacione policore. Sigurisht se sfida ka pasur shumëta, por policia është dashur edhe të shërbej, po edhe në ecje sipër të krijojë kapacitetet, përveç aty në bazike, kurseve që kanë qenë përpara në fillim kanë qenë edhe më të shkurta, pastaj janë zhvilluar edhe kurrikulat më të detajuar edhe që janë i kanë përfshi shumë segmente edhe të tjera, por sigurisht se janë kriju edhe janë trajnu edhe një sitë specializuara çdo segment i policisë, tash nuk ka asgjë që i mungon kësaj policisë sa i përket njësive të krijuar, se ka shumë sene që i mungojnë në aspektin logjistik edhe të tarnat edhe të pajisjet, të mjetet e punës, sigurisht se ka, por policia ka arrit një nivel që të krahasohet me gjitha policitë e rajonit edhe në shumë segmente edhe tash edhe para tyne, sepse kjo polici nuk është ka qenë vazhdimësi e policive të sistemit monist, sikur që shi kanë pasë shtetet për rreth nesh. Kjo është kriju nga e para edhe çdo gjë që është kriju konform policive demokratike. Prandaj, tash ti kemi, i keni pa dhe gjatë aktiviteteve njësitë speciale janë matë elitet, mundshme që janë të reguat gjatë intervenime, që janë me rëtëshirme inë shumë të lartë, po dhe njësitë e tjera patrulluse, tash ti kemi na policia jo në dykun nuk e di, tash ti me përqinjë të tashtet, po dykun i afruat 15 apo edhe ka kaluat përqindje që ka kuadrët policisë, ka edhe pjestare femna në polici që policit e tjerë nuk e kanë këtë. Edhe kemi tendenca sigurisht se aje përqindje të rritet dhe matutje dhe mund jemë bashkan gjitë përveç moshkove ka edhe pjestare femna që sigurisht është kolege dhe shumë kolege tjera që e kanë bo policinë tjetë me dëvërtet demokratike po dhe kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm profesionalizmin edhe në kryen në gjitha detyra me sukses. Prandaj tash kjo polici që është kriju këtu, sigurisht se ka dhonë një kontribut të jashtëzakonshëm në gjitha fazat edhe etapat e zhvillimit të shtetit për këto 16 vite, po edhe më herët, sepse siç që kanë fillim për me ardhmë i marr kompetencat kur shpall pavarësia, fillimisht kanë përvenduar gjitha proceset e tranzicionit nga policia on mikut dhe janë kriju gjitha mekanizmat për të ju përgjegjur sfidave tash për, sepse ka kaluar policia në mikut në rol këshilldhënës edhe monitorues edhe çdo gjë ka qenë si çu është edhe sot dhe mund si intervenuese e parë gjitha mundësi gjitha nivelet që janë zhvillimit. Prandaj tash ti kemi edhe policinë kufitare në nivel duar zhvillimit, kemi edhe njësitë speciale, ka edhe njësitë e trafikut, edhe njësitë speciale, njësitë e deminimet mjetet e shpërthyese që kanë qenë përpara me dominim ndërkombëtar tash janë komplet në duart tonë dhe janë personat që punën aty kanë nivele dhe status specialistëve të caktuar, fusha të caktuara, laboratori forensikës, domthonë hetimet, gjitha nivelet e hetimit që janë aty duke filluar prej antiterrorizmit të njësive të tjera speciale, janë aty edhe janë specializuar, janë trajnuar sepse është investuar shumë në ta. Edhe me trajnime bazike dhe me trajnime specializuar si në vend, po edhe shumicën rastëve në shtetet tjera, sepse shtetet përveç që i kanë dhënë kontribut të krijimit në gjitha këtyre departamente, ato kanë dhënë kontribut në ofrimin e marrjes përvojave në shtetet e tyre. Ka, kemi në qendër Marshall që shkojnë njerëzit, në qendër e sigurisë Marshall në Gjermani, ka edhe trajnime në FBI, ka trajnime dhe në shtetet tjera, edhe në aspektin e rujtjes edhe drejtit qetësisë, po edhe të hetimeve e çdo gjë, domthonë janë marrë përvojë të përshtatshme, tash po shihen edhe rezultatet e një profesionali, një policie të profesionale, të domthonë e suksesshme dhe efikase. Po në vitet e ardhshme ku e shihni policinë e Kosovës? Po e shoh policinë e Kosovës shoh që sigurisht në vitet në vijim duhet të rritet statusi edhe mirëqenies tyre, sepse ne e dimë se s'do të mshefim as ato mangësitë që ka policia. Edhe pse janë bërë ditën edhe për qeveria dhe besoj që edhe qeveria e tanishme po edhe qeveri tjera sepse këto qeveri të vinë e shkojnë por policia mbetet edhe duhet si e tillë ta ketë një trajtim më të mirë edhe në aspektin
vlerësimi të rrezikshmërisë tyre, kompenzimeve të ndryshme, pastaj sigurimet shëndetësore, jetësore, cilat mungojnë. Fatkesisht në vitin e 16 pavarësisë shtetit, policia ende nuk ka sigurim shëndetësor, ende nuk ka sigurim jetësor, ende ballafaqohet me sfida të lloj-llojshme në aspektin logjistik etj. Etj. Unë po shpresoj që tani veç po duket që jo vetëm këtu, po edhe te FSK-ja, te si ushtri e Republikës së Kosovës, po rriten buxhetet, buxhetet janë tash shumë fish më të mëdha se siç kanë qenë përpara. Dhe sa është buxheti, tash aty është çështja e planifikimit dhe zhvillimit dhe investime kapitale në projekte ndryshme, sepse për me qenë policia efikas duhet filloj nga veshmbathja ta ketë adekuate, objektet e punës janë adekuate, personeli domon të është adekuat i përmbushën atje mos ka zbrastinë, sepse funi i funit stacionet policore siç janë ta dy koleg është ajo që e mirëmban edhe e rën në qetësin të gjithë natje të jemi në vit 2 dhe 3 që mund kemi angazhim situatë, për ndërsa këta e në ajo vje e parë e frontit të që ujashtu edhe dhe gjitha punt balovacuën dhe i përgjigjen kërkesave, incidenteve ndryshme, cilat, sepse pastaj të tjerë shkojnë e gjenë, s'po thëmë që e gjenë të gashme, po paka shumë nërë kontrole e gjenë situatën, ku shkojnë mu angazhu qoftë, hetimet, qoftë, njësit e tjera, dhe së është ndë një incident madhore që duhet të kyqen ata, këta e në ata që i balovacuën matë rrezikim në parë dhe duhet policia ta ketë një status pak më të mirë, torna pak më të mira etj. Sepse tash është brengos, sepse na kemi shumë zyrtar policor që kryk put, unë s'po them që s'ka dhe arsye tjera që e lëshojnë policinë tash, ka cek dhe sindikata e policisë shumë herë që është brengos që policë, zyrtar policor, një numër i tyne po sa kyqen një kohë shërbejnë dhe e shohin që nuk mund janë dalin me ato torna dhe ka orë dhe të telëshimi i detyres. Në ashtë për nevojë që kanë shkun detyra tjera, por edhe një numër i tyne e për shkak këtyne elementeve dhe po besoj që në tardhmen ka me pas një trajtim pat më të mirë, një status më të mirë, me të vetëm edhe e shof shumë një tardhme të ndritën për policinë, cila tash do tjetë normal duke e u dhe nivelin e moshës atje, sepse kjo do tjenë edhe mosha, pak me besoj që edhe ligjin e pensionit e gjitha ato që i kanë në tavolinë edhe qeveria dhe parlamenti një ditë do të gjejnë mundësi edhe buxhet që ti përmbush gjithë ato mangësi që i kanë të theksuar që i mungojnë policisë me vetëm qëllim që të është më efikase, të është më e përgatitur, të është më e motivuar, sepse na të motivojnë janë gjithë, por edhe ajo ndikon sa të kudo edhe ti kanë të gjitha po që i kanë policitë në rajon edhe më gjerë. Po shpresojmë që së shpejti të rregullohen gjitha këto kërkesat e pjesëtarëve të policisë së Kosovës, pasi së fundmi kemi parë që kanë protestuar edhe njësia më militare e policisë së Kosovës, e cila ka qenë e dhimbshme në një farë forme, që duke parë që pjesa militare e policisë së Kosovës të protestoi për kushte më të mira. Zotri Berisha, po kaloj edhe një herë tek ju dhe zonja Aslani, ju se jeni në detyrë gjatë tërë ditës, a mundet na tregoni pak më shumë se cilat janë detyrat e juaja saktësisht, ku do të shërbeni? Sot, vetëm si hera o tjera e kemi prap planën për ativ të përpiluar nga drejtëria përgjithshme dhe drejtëria rajonale, agenda e shtetit e cila ne si pjesëtarë policisë Kosovës për çdo pjesë, për çdo event i cili mohet gjatë ditës sotme, ne jemi për cilë të një dhe në sigurimin e të një. Ashtu edhe në gjdo shesh qytetit edhe rrugë qytetit, na do të zbatojmë planin të një cilë eshte i përpiluar me gjdo detaj, si dhe gjdo fest apo e cilë ashtë jashtë i planin dhe vëna gjohet nga ona i ona. A do të kemi ndonjë mbyllje të rrugëve apo sheshëve, ndonjëherë që të kemi në përfesta? Ajo varësisht për situatës të rrenë, në cila edhe neve një farë mënyre në drejtën dhe në dirigjën, pa varësisht ne do të mund të i blokojmë atë hok në pjesën ku e shumë për sigurinë qytetare. Zonja Aslani, po jo, ku do t'jeni e caktuar sot në detyrë? Cëta do t'jeni shërbimet e juaja? Veç e ceki rështire, do të realizojmë pra antë operative cilat i kam para por, vetëm e qëllimin e vetëm pra për të siguruar rendin dhe qëtësin publike për gjithë qytetarët, në mënyrë që ata me festu sa më lirë dhe më mirë dhe mënyrë më të sigurt, këtë ditë ka që rëndësishën për gjithë ne. A do të vazhdoni të shërbeni në detyre dhe në përvjetore të tjerë të pavarësisë? Do t'jene caktuar
ndoshta... Pa tjetër, kjo pjesë është kthyer në normalitet për neve, festa tashmë po i presim vazhdimisht në punë me kolegë, mirë po policia, kolegët, ekipin është kthyer, na shëndrua në një familje të dytë, një farforme, po e festojmë gjithë bashkë dhe po kalojmë shumë mirë. Të ndërruar, jemi në minutat e fundit të intervistës këtu në Radio Duga Gjen, atëherë nëse mund edhe të jepni ndonjë urim për festën e pavarësisë së Kosovës, por edhe për gjithë pjesëtarët e policisë së Kosovës. Po unë dëshiroj që nga kjo studio t'i uroj gjithë popullit të policisë së Kosovës, duke përfshirë edhe kolegët e mi që janë detyrë sot, po edhe të tjerët ditën e përvetuar në pavarësisë, përvetuar në 16 dhe duke shpesuar që përvetuar tjerë t'i presim citata shumë atë mira, edhe në aspektin e sigurisë, edhe në aspektin e mirëqenjes tyre, po edhe gjithë popullit, dhe mund të esëm për para zbashku me gjithë partnerët ndërkombëtarë që na kanë ndihmu, sepse pa ndihmën e tyre u kon e pa mundën që t'i presim këtë festë edhe vetë pavarësinë, dhe besoj që do t'i realizojmë me sukses gjitha sfidat para cileve është Kosova në të ardhmen, dhe me të vërtetë që gjenerata të ardhme të festojnë në një situatë shumë më të mirë sigurisë, edhe në aspektin e mbrenshëm, edhe në aspektin ndërkombëtar edhe global. Po, urimi nga ju zotëri Berisha dhe zonja Aslani, cili është urimi juaj? Edhe ne ju urojmë gjithë popullit Kosovës përfitimin e pavarësisë dhe gjithë kolegëve tonë të cilët janë në detyrë, edhe pse neve nga kjo studio na pet një punë e gjatë, dhe edhe nere, pra, ju urojmë ditë mbarë edhe punë mbarë. Në një ditë tillë ka është veçantë për gjithë ne, le të përqojmë sa më shumë respekt dhe solidaritet mes vete, dhe gjithë se cili prej neve le të japim kontributin tonë në një formë apo tjetrën në ndërtimin e një shoqërie të lirë, demokratike dhe të përparuar. Unë ju falenderoj shumë, zotëri Sulejmani, zonja Asfani, zotëri Berisha, që gjetët kotë jeni pjesë e Radio Duga Gjinit në festën e 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, dhe që sjellët të gjitha emocionet që ju keni përjetuar në këto festa të pavarësisë tek dëgjuesit e radios nr. 1 në vend, Radio Duga Gjinit.